përgjegjësuar keq fare me këtë temë. Po performoj e bashkë. Si performon pak? Oh yeah. Oh yeah. Përshëndetje, mirë se erdhët në Gossip TV. Unë dhe Sara jemi në qef me sa shoh. Po, sigurisht, si gjithmonë do thuash të njerë. Si gjithmonë do them njerë. Po. Bukur shumë, do gazen sot për shumë gjëra interesante, sapo kaluan Pashkët, edhe njerëzit krishterët sidomos kanë pasur fest. Edhe ne i përshëndesim, edhe shpresojmë shumë të jeni kënaqur me festën. Edhe keni ngrënë shumë, ja më bën që keni ngrënë shumë. Normalisht. Kalorit janë dashuri. Ashtu dhe, edhe keni thyer ca vetë shumë njëra tjetrën, kokë në kokë. Ti çfarë feke? Una jam ateiste. Ateiste? Po. Gjithsesi, si thashë përpara pas shumë katolikët, kush i feston këto? Ti që, edhe për herë të parë festa katolikëve me krishterët ra në të njëjtën ditë për Pashkët. Unë ka pasur musliman, në fakt, ishin ca muslimanë që po ecën në rrugës me shumë qirinë. Ja, ata muslimanë me dyshim, e ke parë çfarë bëjmë këtë ditë, do ham, s'do ham. Hamë i vesh po ashtu, gjithsesi jo më kohë nisa duke folur për Pashkët, sepse një lepurushe shumë seksi, që është jo shqiptare, po Ja, ti ishte 5 vjeçare. Adriana Lima është seksi kështu forever and ever, domethënë nuk ka ndryshuar kurrë. Edhe që nga momenti që doli në treg nuk ka ndryshuar as pak fare, nga para as pak fare. Është bërë mami, ë? Po, është bërë mama, po. Edhe gjithsesi e quajtëm lepurushja e Pashkëve në Adrianën, sepse ka qenë kjo domethënë fytyra e re. Fytyra e Love Magazine, është një diçka që bëhet vit për vit. Kanë qenë emra shumë njohur si Kendall Jenner, edhe Gigi Hadid ka qenë pjesë e Love Brand, dhe tani ishte Adriana Lima. Love Easter e kanë quajtur me hashtag përpara, edhe ka bërë këtë klipin që juve shumë gjë e bukur në rrjetet sociale, ka bërë namin edhe në rrjetet sociale, sepse i del shumë natyrale kjo gjë që bën, nuk e shoh sforcon. Po them kuptoj tani kjo kur po lahet në dush është me buskuq. Ka vesh një bluzë, buskuqi nuk i ikën, që kanë këto 24 orë. Ka rastisur në të gjithë që futesh në dush, e kuptojnë që je me make-up, thon varja prap. Varja, po fërkolla aty. S'ke marrë një sfungjer, s'ke marrë. Pisa njonse. Pisa, që është me lente që ka? Jo, ka se të po. Gjithë të Lima është seksi shumë, neve nga pëlqenë, me thënë drejtën. Kam gretin kështu nga këto çokolatat të dush. U zakonisht marrë patates shkuqe në dush. Interesant, do që i brejta më duket? Opa, e hoqe këtë? Jo. Bravo, e unë një sekundë s'kas do të qoqë që këtë. Avash, e një shku me make-up, me robë, pastaj mërë të një snack, e pastaj kujtosh që në dush edhe që dhe robët. I heqë tua po hajnë që, është që buskush të zik tu? Ne të gjithë e si, unë po e qa mendoj, kush kanë shqiptarët më të bënë të këtë? Keni një emër? Ilda Beliri. E bëna ja? E bëna ja. Edhe Aurela Hoxha e bënë, se paka shumë s'kele gjashme është e filmi që kalit Aurela. Pra, Adriana nuk duket fare që 35 vjeç, ose duket që është 35, se për shumë shqiptarët 35 vjeçare në 20. 60. Aty. Të tuaja të mbajnë që vetëm më të gjithësi. Pak fare. E pa me Adriana Lima, dhe nuk mund të rinim do të pa e ndarë me juve këtë gjën e bukur që të pam tani. Do të ndalimi tani tek Niko, edhe të shohim rubrikën e tij që ka të përjapshme. Niko. Është ke folur për diçka interesante që e ka për syrin Niko, si gjithmonë nuk mund ta lejoj atë ti, ke do ta analizoj pak, në një mënyrë pak më pikante. Atë s'ka lidhje me Chanelin duket apo? Pak fare. E shohim. Përshëndetje, mirë se erdhët, puntata e radhës. Kemi faktikisht të javë të doja që të flisnim për një çantë që sapo ka dalë nga kompania Chanel dhe quhet The New Gabriel. Normalisht tani çanta Chanel The New Gabriel ka qenë dikur vetëm në versionin klasik, le të themi, në atë version që të gjithë dinë apo e kanë parë. Tani, çanta Gabriel ekziston dhe në 3 versione të reja, pra 3 versione që Chanel kanë nxjerrë ekskluzivisht për fansat apo ndjekësit e vet. Ju do thoni ç'lidhje ka, në intereson edhe kjo. Por Chanel ka krijuar një tapet të kuq për këtë mega eveniment. Le të kalojmë dhe të shikojmë të ftuarit e parë. Në përgjithësi, këto kompanitë e mëdha si Chanel apo Louis Vuitton nuk parandodh që nxjerrin çanta ikonike dhe i risjellin në një mënyrë pak më të updateuar, apo nuk bëjnë evenimente kaq të mëdha sa të ftojnë personazhe të mëdhenj vetëm për të treguar çantën e re të koleksionit Chanel. Gjithsesi, e para që kaloi tapetin e kuq dhe që vjen tek ne këtë javë është normalisht
Pharrell Williams dhe Lily Collins, që të dy janë të veshur me Chanel. Si të shikojmë, Chanel ka përzgjedhur të ketë, edhe Chanel më mirë, ka përzgjedhur të ketë këtë backgroundin jeshile me gjethe, me gjëra pak më natural, por në vetvete me ato divanet e lëkurës mbrapa që bënin gjithë dekorin dhe zëvendësonin tapetin e kuq shumë më bukur. Por pa humbur kohë të flasim për veshjen e Lily Collins, që është normalisht kostumi klasik Chanel, i modernizuar normalisht pak më oversize, dhe shikojmë në një kostum sportiv që kujton pak Adidas, Pharrell Williams, normalisht dhe ky i veshur me Chanel. Çfarë opinioni ke ti? Do them që janë realisht të veshur bukur, do shtoj detaj që këpucët e Pharrell Williams janë nga koleksioni i tij i ri i verës në bashkëpunim me Adidas, pra koleksioni Human Race, dhe do shtoj një detaj që Pharrell ka një çantë, duhet jetë edhe kjo është Chanel, duhet jetë një çantë nga këto unisex që prodhon Chanel dhe e ka në mënyrën e postjerit të mbajtur, do me thënë si që mba postjerit çantën, kjo quhet mënyra e postjerit. Do doja të theksoja një detaj që Niko nuk e vuri re, është që, okej, shumë bravo për kostumin e Lily Collins, është perfekt, por nuk e ka veshur me një kanatiere, por e ka veshur me një fustan, le të themi natë, nga këto këmishat e natës, që janë më ndafsh me detaje tantelle, sepse te keqara e fundit shikojnë që del pjesa e tantellës, pra që këmisha e natës vazhdon edhe poshtë dhe është diçka shumë cool dhe moderne këtë sezon. Më pëlqen, nuk di që të them që nuk më pëlqen, do isha totalisht pa shije nëse thoja që ky çift nuk më pëlqen. E dyta, Rachel Zoe. Rachel ka vendosur të vi me Chanel dhe ajo, normalisht ka respektuar të gjithë eventin, me një, le të themi, kostum, mund të them, kostum nuk mund të them, mund të them me një bluzë pak të derdhur në ngjyrën e bardhë dhe një palë pantallona në ngjyrën e bardhë. Ka përzgjedhur të veshin mbi kombinimin e saj një xhaket velvet në ngjyrë roz pastel dhe normalisht është shoqëruar me çantën ikonike që të gjitha femrat adhurojnë të Chanel. Si fillim, Rachel Zoe nuk do me thënë ka vendosur nuk do të plaket, e ka vendosur nuk do të japi dorëheqje nga rinia. Mund të them që gjithë kombinimi është ideal, perfekt, super cool, nuk më pëlqen pjesa larte. Veshjes më duket pak shumë viktoriane për këtë eveniment, ka shumë fresh, ka që freskët, ka që pranveror, do preferon dhe një pjesë detaj, bust, tantel, prap në ngjyrë të bardhë, apo thjesht një kanatiere, apo një t-shirt o vlla, e ka mbytur gjithë kombinimin me këtë tip golf. Më pëlqen pastaj që i ka dhënë një disi ëmbëlsi me ngjyrën roz pastel me xhaketën dhe pastaj çanta, normalisht nuk kam fjalë. Gjithsesi, po Rachel Zoe për mendimin tim ka një gabim. E thash më vonë. Ajo rikthehet me një model flokësh më të shkurtra se kur. Pra, para 2-3 javësh ajo guxoi të shkurtonte flokët dhe të dikte pak me një më boyfriend look, por kësaj radhe Katy Perry e shikojmë me boyfriend look totalisht, një model flokësh totalisht çunash, dhe shikojmë dhe Katy Perryn të veshur me një Chanel. Më pëlqejnë shumë detajet e veshjes sportive, pak a shumë më kujton dhe veshjen e Pharrell Williams, kostumin e Pharrell Williams, pra duhet jetë diçka nga koleksioni i pranverës së Chanel. Katy Perry më pëlqen që ka ndërthurur këtë tantellën që është pak më klasike, më elegante, me bustin sportiv dhe kostumin. Nuk e di, Katy Perry kohët e fundit ka filluar të jetë pak më fashionista apo fashion icon. Detaj që adhuroj dhe pëlqej është çanta saj e vogël që varet në ngjyrë të bardhë. Edhe mua ka filluar të më pëlqej kohët e fundit shumë Katy Perry, ka filluar që tek klipi Chain to the Rhythm duke ndryshuar stil, duke shkuar pak në vitet 60, edhe pse nuk ka lidhje me këtë look këtu. Këtu më pëlqen se është pak tomboy dhe Katy Perry gjithmonë ka qenë ajo femra shumë femër, si që kuptoni vetëm nga gestikulacionet e mia, që është shumë femër, ka shumë jokes, është shumë femër, e them për herën e 7,
Dhe nuk mund kishe lidhje me një femër tomboy, pra një femër pak më maskullore. Por kjo na tregoi të kundërtën që ajo është dhe femër pak më tomboy. Pra se ka krijuar këtë stilin e flokëve të shkurtra dhe bla bla bla. Veshja më pëlqen një detaj që unë nga gjithë veshja do zhdukja është kjo çanta, nuk e di. Asnjëherë më kanë pëlqyer këto si trajse, që gjoja janë si lec ke hapur që fut gjëra dhe pastaj i tërheq. Nuk e kuptoj këtë trendin, nuk e kuptoj të sens kanë, janë të shëmtuara realisht. Më pëlqen shumë ky detaj si sa dhe Niko që ka ndërthur tantellën për të fyer, për ta bërë pak mix and match kombinimin sportiv. Dhe në diferencë me Pharrell Williams, Katy Perry ka preferuar ta veshë me një xhup piumino të vogël, normalisht të shkurtër, dhe ta vendosi ta mbaj në këtë mënyrë, siç nuk e di, çdo kush mban tani më pallët apo xhaketat me shpatullat jashtë. Popi Delevin, që dhe kjo ka veshur Chanel. Popi ka përzgjedhur të vijë thjesht shumë easy going, le të themi, pak më easy se të tjerat që përfolëm, me një palpadallona boyfriend të çara, paka shumë si këto, me një xhaket të gjerë me detaje lulesh tek mëngët edhe tek pjesa e kopsave. Më pëlqen se ka përdorur pjesën e bustit pa recipeta dhe deri diku le fantazinë të gjithëve të krijoj. Detaj që më pëlqen më shumë janë këpucët, që dhe këto janë Chanel. Unë mund të them që më pëlqen gjithë gjëja e Popi Delevin. Nuk e di, nëse do eliminoja diçka, do eliminoja asgjë. Detaji im i preferuar janë padallonat totalisht boyfriend, pra këto janë padallona boyfriend të dashura femra, jo padallona bas trupi dhe thjesht të grisura dhe shumë pak të gjëra. Këto janë padallonat boyfriend. Popi nuk do të vajzë, nuk do të korrigjoja asgjë, por nuk ja e veshura më mirë. Gjithsesi, derisa unë të vendos cila është e veshura më mirë, sepse do ekzistojë dhe ajo puntat, siç e dini, shifemi të martën tjetër. TV për të ndjekur tani rubrikën e përjavshme që quhet interview. Unë kam pasur të ftuar një personazh që pata falen ta njoh nga afër. Nuk jam shumë i informuar me të drejtën për Jarl Ale de Bazvil, që është fotograf shumë i njohur botror tashmë, sepse është bërë shumë i njohur për fotot me Melania Trump së fundmi. Dhe zbulova që ky tipi jo vetëm që ishte fotograf shumë i mirë, por ishte shumë më tepër se aq. Kishte prejardhje mbretërore, kishte janë zorë tapetin e kuq. Apo tapetin nuk janë zora, mora një gjithë për që ta çpoja pak ditë gjaku blu, pas të nuk e bëra se merdi keq, por shumë i lezetshëm. Ale, patëm mundësi që të flasim për shumë gjëra, kështu që e nisëm nga prejardhja, çuam te seksi, pastaj përfunduam tek seksi çnenje. Tamam, çneu një herë. E përfunduam tek një projekt shumë i ri që është shumë i bukur që Ale ka bërë së bashku me Egdën, që ti e njeh, edhe që unë e njoh, edhe kemi shumë gjatë. Kështu që do ndiqim pak tani pjesën e parë të interview, do kthehemi sërish pas pak të pasit. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në interview. Unë jam sot shumë e fat në fakt, sepse kam një të ftuar shumë special. Është një personazh që unë kam shumë qef, jo vetëm sepse kam patur rast të njoh nga afër, por sepse ka bërë bujë shumë të madhe mediatike vetëm në Shqipëri, por edhe në gjithë Europën e në gjithë botën kohët e fundit për disa foto shumë eksplicite që ka bërë me Melania Trump. Domethënë unë pash këtë tipin që quhet Ale de Bazvil, unë kam shumë qef, edhe jam shumë i lumtur që sot është me mua. Nga ana tjetër vura re që nuk është thjesht një fotograf, është shumë më tepër se aq, kështu që hello. I'm going to do this conversation in English because you're not Albanian, not yet, I guess. Not yet. So I was telling I'm starting to learn with you. Cool. I'm gonna you're gonna be my teacher, you know, I know. Yeah, cool. So I was telling to people that are watching us right now that first I heard of you because of the pictures of Melania Trump. Yeah. Then I had the luck and a chance to meet you, so I realized that you're not just a photographer, but you are much more than that. Thank you. Well, you're welcome. So then I went to the Wikipedia and everything, and I realized that you were born in Bordeaux, in France. Yeah. I will not say the year when you were born, because we're kind of the same age. But... So 23, 24?
Yeah. 26 maybe. Yeah, but you have something that is called a blue blood. Yeah, you know? I was in fact it's really funny. Like I born like in the castle of Aliona of Aquitaine, and I realized that it was like the great grandmother of Charles I was the king of Albania. You know, I realized like a couple months ago. You know, and I didn't even know about it. You know, it was like the most funny things. You know, ever. You know. Yeah. Well, what I know for sure is that it's like many years right now that you do many stuff. Like you do photos, but you worked in LA for 9 years. If I'm not 9 years in New York, 9 years in LA. Yeah. So you did kind of everything. You know. What I want to question you is like, is it hard to be you? Like you come from this aristocrat, like this castle, and then you do all this stuff. But what I know for sure is that you don't need money to do that. I think you do stuff because you have passion to do stuff. You know. Yeah. But is it really hard to be you? Like what? How do you feel like in this long trip that you have? Yeah, it was like kind of like it's a really good question because in fact you know I was like feeling like so I don't know, lost, you know, somewhere like you know. And it was a way, you know, for me, like, you know, when I left, you know, in America, you know, it was a way, like, to left, you know, from my family and everything, you know, because I knew, like, you know, America was evil for them. Like, you know, it was like, you know, you live in America, you know, oh my gosh, you know, what's going on, like, you know, over there, you know, and I know they couldn't get, you know, something in America, you know. So, you know, it was a decision for me, like, you know, to go, you know, in a place, you know, I could establish myself and make, you know, my own things and everything, you know. Yeah. So, yeah, it was difficult because you grow up, you know, in a way like, you know, you always like judge, you know, and people know you and everybody know you and everybody judge you, and so in fact, you know, why did they judge you? What kind of judgment are you talking about? Because you're like I don't know, you know, it's like it's the way it is. You know, like, you know, the circle you are, you know, it's a way like, you know, you have to be this kind of like stereotype. Yeah. You know. And what kind of stereotype did you choose to be? It's complicated. Like, you know, I think I try to be like, you know, like a stereotype that would look like my ancestor. Like who? My ancestors, you know, like, you know, we're like real blood, you know, like a real blood, you know, Viking blood, you know. So you're trying to be like this Viking blood that you're talking about, but meantime, you're photographing like nude women all around the world, no? Yeah, because art and culture has always been part of our history, no matter what, you know. It's been like the glory of the political and power, you know. So I was always like upset, you know, by the fact, you know, that the political art, you know, it was like mixed, you know, together. Yeah. So what does is it something like special that a girl or woman must have to be photographed by you? I don't know. We have to ask them. No, I mean, does she have to have like this huge, I mean, I don't know, breasts or I don't know, fit body or something like that? No. Like, what do you I would see say most? more spiritual, like, you know, more something like, you know, Eyes? Energy, you know, not eyes, but, no, like, I don't know, it's like something like fitting, you know, between us and everything, like, you know, something like, you know, getting like an energy. Because the mothers, you know, mostly of the mothers, they're not like great bodies, you know, like, you know, as the body, you know, the guys, you know, explaining in the street, like, you know, with big boobs and everything. Yeah. And I never been like, you know, inspired by the girls as Pamela Anderson, you know, this kind of but thing. she's totally fake. Yeah, but you know, I mean, a lot of guys, you know, they love, like, you know, to fake, have meat. You know, like, I don't know, you say like meat, you know, I like, you don't even need plastic, so. I like meat, you know, I don't like fish, you know, I like meat, but, you know, I don't like this kind of meat, you know, I like, you know, like beef meat. Okay, Alex, just tell me, I saw, everybody knows right now, not only in Albania, but in the whole world, that Melania Trump was photographed by you naked. Yeah. I don't want to know the whole stuff that he's been talking about. Everybody knows what happened, stuff like that. I just want to know, what did you find something special or something that really intrigued you to take her and photograph her nude? What happened, like? In fact, you know, it's like
it was really funny because we have to make this photo with Emma Eriksson, who's like now known, the other girl. Yeah, she was really known at this time because she was the top model of Mugler. He was a big designer, a famous designer, but everybody know like the perfume Angel and all this kind of thing. And Emma was really famous at this time because she was making all the runway. And I was working with Thomas Zimmer, who made, and I'm still working with him. By the way, I feel like I was. Let's say hi to Thomas. Yeah, Thomas. Hi, Thomas. And I still work with him. Like he made like Claudia Schiffer, Eva Zikova, Heidi Klum, all these kind of girls. And by the way, he want to come, to Tirana. He's like text me like yesterday. He say like next time I come with you. Cool. So. And he called me and he say, for your story and everything, I'm maybe a girl, for you and everything. So I passed by the agency in New York, and we met Melania, and she say, I'm Slovenian, I'm from Balkan and everything. So in New York, at this time, I was the only one who was new in the Balkan, in Slovenia, of course, because. So I was like, oh yeah, really? Where are you from and everything? Like in Slovenia, she was like so surprised, It was like someone like knew the Balkans, someone who knew Slovenia, So we started like to talk and laugh and everything. So everybody like in a boat booking was like looking at us like, where is the Balkan? What they talking about is in Africa, something like that, And so like we're like the good fitting and everything, And so I say, yeah, why not? Why we don't shoot with her? And she was like so different, that Emma, that they could, and there's, was really important for the story and everything on the magazine. So that's why we book her, and she was cool, and she was super cool, like because that's this energy, come right away. Yeah, from the eyes. From the eyes, of course, from the eyes. From the eyes. Let's talk about you now. Like we're not. Do you believe in marriage, Ale? I've been married 3 times. So I believe in it. You believe? Yeah, because I've been married 3 times. And you still believe in marriage? Yeah, of course. What do you think about marriage? Like you meet a girl, you fall in love, and then you marry her. But even if you don't marry her, like isn't it the same? I believe in marriage in a way like not in a way like it's not like for me. I think I believe in marriage in a way like maybe not in the way like the people believe in the marriage. I believe in the marriage because I think it's beautiful. Wedding is beautiful, like as like a consecration and everything. Yeah, I think it's a great opportunity, like to share with someone like something. Like, why did it end it? Like 3 times it ended? The first time because I was really too young, I've been forced by my family to get married. Okay, the second time? Second time because I was like forced by my family again? No, the second time it was like, it was my fault too, it was bad because my wife, become take drugs, and we got, to rehab and everything. And I didn't support her maybe, enough, So I say it's my fault, and my responsibility, Yeah. It's difficult, when you have someone taking drugs, and I do something and everything. It's difficult. Really Did you ever take drugs? I took, when I was young, but after, I stopped. Like, I didn't touch anymore. I was not interested. So I understood. I helped a lot. But after 3 rehab, I couldn't stand it anymore. And everybody was like, telling me like, what you did already, like it was like exceptional. But I don't know, it was like kind of really, really difficult. Okay. And the third time, I did it, just because the girl, I married, I needed, the paper, the working paper in America, Yeah. So you see, I'm generous, I am. Yeah. Cool.
Hiqe kufja në brek shumë. Për zotin, kur nisi javët, se java për ne nisë të martave. Po thuaj. Pak jo. Shumë tika kjo. Ka lezet, jepi. Bukur shumë. Coachella. Your nipple. Nejse fare. Ashtu. Disa kanë nishan shumë bukur që kanë shumë qef, i kanë vënë emrin Edhe nipple. historikisht talët me nishanet e mia. Fare, po ashtu. Po ashtu. Flasim pak për era i strefin, era ka qenë pjesë e Coachella, edhe unë me thënë drejtën kur pash fillim fare tash do këndoj era i strefit e Coachella. Bë nami. Nami madh. Gjithsesi një formaritje e ka bërë tek kjo. Nuk ndoj ta mbam tek skena, tek stage i Coachellas ku kanë performuar për shembull emra shumë të mëdhenj. Po pati një stage tjetër atje që është aty afër Çecepi. I shoj Gobi, me çmora vesh nga Instagrami. Dhe kishte performuar Red Ramin e bombonin e famshëm sa ne këtej, njerëzit që çmen me çapo shikojnë videot në Instagram. Gjithsesi është bukur shumë domethënë të mendosh që emra shqiptar shumë të rinj si era i strefi kanë arritur të bëjnë performanca të tilla në Coachella. Nga ana tjetër unë vurare shumë haters, domethënë njerëzit gjatë gjithë kohës ishin skeptik. Janë pak sepse po thoj se era promovon shumë mirë, brava i qoftë, ka mundësi edhe bën do thuash ti. Por nga momenti që ka gjithë këtë sukses, pak me këngën e saj që thua pak edhe njerëzit janë pak në dyshim tipë që më shumë e reklamon këtë gjën, se sa realisht bën diçka. Që aty janë. Ne sigurisht e dëshirojmë erën, na bëj qefi që s'ka rëndësi që performojnë në një skenë të vogël ose të skenë e madhe, është më së normale që tani është artiste e re. S'është as Rihanna, s'është as Fred Americana. Nxori bon që u bë famshme nga ajo këngë, tani kënga e saj e re ka 2 këngë pothuajse në tregun botror. Tregun botror po, këto ka. Edhe nuk mund të këndosh në gjithë atë skenë me 2 këngë. Po pra. Ndoshta ka bërë një cover, nuk e kam parë në performancën e plot, gjithsesi. Edhe prapë s'ka lezet me cover-et se i jep rëndësi tjetër. Po pra, international tash. Gjithsesi era ishte bërë shumë e bukur zemra vogël, ka vënë këto gërsheta tipik, si kisha parë me gërsheta. Zakonisht ka pas rasta, ka pas flokët në ngjyra, po me gërsheta kështu si kisha parë ndonjëherë, gjam bukur shumë. Make-upin e ka alla era si gjithmonë, ka vënë kapelen këto kështu lezetshëm fare, me çuare kishte me brek doli. E pe, sa më pëlqejnë, dua edhe unë. Ke qeftash me brek gjithë? Nuk ishte. Këto janë një lloj pantalloni që janë të dukshme, edhe boxers nga poshtë. Shumë bukur. Pash me shumë rrjet, ishte komplet. Ska lezet shëndetëve të gjitha. Shëndetëve të gjitha era shumë me gjithsesi. Shumë e bukur ishte. Është lezetshme shumë. Kjo është nga ato që çfarë mund veshë çfarë lloj gjëje, domethënë të prapë janë simpatike, ke bërë? Shumë e mirë. Asnjëherë nuk janë vulgare, si shpjegohet. Si puna jote, fundash dhe pa gjifare dhe prapë janë mirë. Nuk do e bëj kurrë. Fare ashtu. Vazhdo. Edhe vazhdojmë. Erën ka pak për Dua Lipa, sepse me qejf të Coachella ka qenë Dua Lipa që performoi apo performoi? Performoi dhe u bën nami, sepse në fakt Dua Lipa është e vetë një artiste shqiptare e cila performoi, sepse kem parë disa artistë tjerë shqiptar, të më vonë, edhe performoi këngën e saj Like Be The One, edhe këngët e tjera që kanë bërë janë hite, edhe njerëzit tregojnë dashurinë që kanë bërë atë. Zemrat e vogla në fakt mirë bën se Dua Lipa është e papame, unë pata mund të ta shoh live kur erdhi këtu për fundit në Tiranë, edhe ka energji shumë të mirë. Kështu që nuk mund ndodhte ndryshe që s'mund të mos ishte pjesë Dua Lipa e kësaj, po gjëja më e bukur që realisht më vjen shumë mirë është fakti që ishte era Dua Lipa edhe Rita Ora. Edhe Baby Rexha ka qenë. Që janë të shqiptarë, kupton, bëjmë namin edhe ku ta marrësh kokën. Do më pëlqen shumë të shikoj një në një foto. Të shoqërosh, ndeshte shumë e bukur. Nëse shihë po ta marrësh holl për shembull Dua Lipa ka shumë attitude. Po. Po. Edhe Rita Ora ka attitude, por kjo ka më shumë. Domethënë kjo nuk e di as. Baby Rexha ka the attitude, ajo është kështu. Mëse kam bërë bashkëpunime këto. Kjo për shembull me ajo tjetra Martin Garrix lart e poshtë normalisht, ëh. Kështu që sa më shumë gjëra të bukura bën aq më shumë të rritet s'mund të them atë. Mirë do ishte mos ndodhte kjo gjë. E mbajnë, ja, unë dua të mendoj që e mbajnë për më vonë. Si zëbëra? Dua të mendoj që e mbajnë për më vonë, dhe ishte shumë bukur. S'ka pse të rritet mendja kot. Po të bëhet një bashkëpunim për shkak të frekatave fantastike. Po, kështu. Nëse gjithsesi Dua Lipa nuk është se ka shumë nevojë për koment, sepse vëmendjen e ka marrë gjatë prej kohësh tashmë. Kështu që në Coachella morën vesh u bënamin, nuk mund të bëhet ndryshe. Performoi Martin Garrix, që Martin Garrix dyshimet që janë çift ekzistojnë akoma. Po me që ndan nga i dashuri vet. Je pak xheloze për këtë? Me Martin Garrix, ja, e kalova. E kalove? Është kalamaj, nuk më thashë, 19-20 gjatë gjë. Shumë intereson moshat, më fal. Është? Se gjithi sa është? 28, 29. Po. Te më ignorant domethënë. Ço po thua? Ti thaj çu? Okej, mirë, nëse vaje mos më Martin Garrix, nuk do të shkoj këtu. Ja fare. Gjithsesi, një tjetër me që flasim për shqiptarë dhe përmendën pak më përpara Rita Ora, ajo nuk performoi te Coachella këtë. Po ka qenë të vërtetë. Ka qenë të vërtetë, shkoi për çfarë? E veshur e çveshur. Që nxjej follow në Instagram ora vesh, kishte nxjerrë kështu lart e poshtë, allatet. Shiko si ishte muhabeti sepse kishte veshur, kishte mbuluar gjoksin edhe këtë ishte lëkurish. Edhe ke parasysh. Shiko, tani mos më thuaj që nuk të ka rastesur, dalësh nga shtëpia dhe thua ups, jam lëkurish. Muam ka ndodhur shumë herë dal vetëm me xhaketë.
Dhe mazit tjetër, kupton? Shikon. E thema se harrova këpucët, kupton? E ndjesh keq, po gjithsesi, kur i ke gjërat e bukura, se ti më qesh, do thonë. Ishte shumë artistik, më pëlqen, se kur bën në shooting, që ta kapësh atë pozë në shooting, e bën. Se ti mendon realisht që ajo është poza është kapur kështu rastësisht? Jo. Po dalim neve në domje, edhe po bëjmë gjëra strategjike gjatë si pamendje, po s'po bëgarita ora. Fal. Që më duket fare një çudi e madhe që i thonë. Edhe postoj edhe vet. E postoj. Me filosofuar se kaq, do të thënë. Jeta vogël është e mirë shumë gjithsesi, këto janë seksi shumë, po ta marrësh holl. Kjo rita ora. Shumë e mirë. Ka në fakt është shumë e veçantë sepse nuk është ka është fiskulturuar, ka trup shumë. Është fiskulturuar. Sa është? Jam pëlqen termi, asnjëherë s'e kisha menduar. Jo. Qëndron, e fiskulturuar. Është palestruar. Shumë fit, do thojë ti. E fiskulturuar, e fantastike. Si kisha menduar asnjëherë. Është goxha fiskulturuar si njeri, si femër. E ti je fiskulturuar shumë këto që ke vënë? Bravo të qoftë, ku fiskulturohesh ti? Galiqeni, atje fiskulturohesh. Çdo mëngjes në orën 6. Aty në gjeni Sara, në çdo mëngjes në orën 6 fiskulturohet Galiqeni edhe ndoshta më shkolet në Coachella. Me kismet, e vërë që e vura, e premtova të vetja, që vetëm tjetër do shkoj. Bravo të. Do shkoj. Mirë, i rëmë pas gocat, e flasim për lopë tani. Lopë. Shumë mendim ke për lopët, si... I dashuroj shumë, sepse janë shumë të bukura, sepse dashuroj çdo kafshë që ekziston në këtë planet, me 2 këmbë ose 4 këmbë, s'ka rëndësi. Qa thua? Po. E viti që... Po me 3. Me 3, deri në mendje vetë besoj. Me 3 këmbë, mund tjetë... Mashku kam përshtypjen që kafsha me 3 këmbë apo jo. Fare po ashtu, se u shkrim fare. Me i kapi, kelbi. Kompozitor edhe për një këngëtar nga ana tjetër, sepse ka shumë profesion Elgit Doda, që më sa duket ka talop për t'i çuar për ti miel, edhe ka vendosur ti mieli tek Sony Music. Që nuk e di, ka dalë nami që Sony Music një lop apo si është? Unë ndjeva një ironi, të pak fare, një tallje të vogël fare, me që gjatë fundjavës janë bërë shumë gjëra. Edhe Sony Music ka marrë Baby J edhe Kida. E të shkri ka kjo se lop janë ato? Jo, sigurisht. Qite ka atës ka nasë qumë? Po te Elgiti, të mëndi Elgiti ndoshta perceptor në një mënyrë ndryshe. Ishte shumë e fort, në fakt ta marrë shumë kohë. Unë, okej, me thënë të redhë, kur pash Baby G, kështë e vimos kontrat me Sony Music, tash, okej, ka gjithë të shkon. Kjo se Baby G nuk është gjë, Gjitha i talent. Gjitha i talent? Gjitha i talent. Ndësha shkeq që flasim kështu, po tani, ose, shive, ndoshta ne jemi ne të pa informuar, Sony Music për shembull është kompani diskografike që mund të marrë pafundësisht artist dhe kush ecën ecën, për shembull siç eci Era. Lek duan, po ne. Lek duan, tamam. Kështu që ndoshta menaxherët e kësaj Baby G's të thjeshtë kanë gjetur mundësinë. Pan suksesin që bëjnë gjithë këta shqiptarë thanë jo, nuk do bëj Baby G sukses. Ka mundësi një gjithë kjo vajzë, edukuar, e talentuar. Se dim, ka shumë familje të mirë, po gjithsesi kur Elgiti ndori këtë që kanë dy lopë të mia, tha duat me mieli Sony. Sigurisht që kjo tipja u kundërpërgjigj Baby G-a dhe ajo vdes për këtë lloj gjëra. Po vdes normal me çfarë do bjerë sy tjetër ajo, dhe shkruajti që u pasa shumë haters ka lart e poshtë, në vend që të thonin bravo të qoftë, keni mundin vetëm të më hateni. Edhe vazhdon poston foto kjo me familjen e saj të re të madhe, që quhen këta domethënë. So hate is the only thing they got to give me now, thought. Mind your own business, pretty gangster. Diçka, një koment të votë të lash mirë dhe ishte mos e komentoje këtë, sepse duke komentuar këtë, je për rëndësi edhe ti shumë mirë si person, di shumë mirë që nëse komenton, do komentojsh prapë edhe diçka që vazhdon shumë gjatë edhe ti nëse nuk të pëlqen të nuk do e bëje. Dhe të tjera, po të mos komenton dhe çfarë do bënte tjetër? Do bënte muzikë, jo njerë. Po bënte muzikë, do shkonte Elgita që shkruajti? Po. Kështu që thënë. Gjithsesi kishim dhe Kidën që e lan pas, po Kida nuk se ka larguar keq. Kida nuk ka pse se Kida është Kida. Flasim tani për një çun shumë talentuar që ne edhe kemi shumë qef, edhe që ka shumë kohë që njihet në Shqipëri për faktin që bën taskita shumë të bukura. Her pas here merr njerëz që janë të famshëm, po ndonjëherë edhe shqiptar, por ndonjëherë edhe të huaj. Dhe shumë i famshëm për faktin që jo vetëm jo shumë i talentuar, po i kam bërë follow dhe like. Ka prishur vëmendje. E gjithë këtyre po, personazheve jashtë, ti like Kylie Jenner, J-Lo, kur bëri J-Lo që J-Lo nuk merret edhe shumë në Instagram. Zot. Papam është Armand Mehidri, që quhet ndryshe Super Machi, është një noftë që me sa di unë ka vënë vetë, se do shumë e lezetshme, do nga i ka ardhur. Edhe ripost nga Chloe. Mendja. Po ja shohim me radhë, Khloe Kardashian ka ripostuar, thank you Armand Mehidri. Pastaj kemi një foto tjetër që është Rihanna, kishte për like. Outfit i fundit. I Coachellës, po, që ky zemra filloi të turoj fare. Po papam domethënë se gjen domethënë gjatë gjithë kohës strategjike që i pikturon fix në momente reale, dhe normal që do bëj riposta, si pëlqen shumë, kupton? Bad Girl really ka bërë like photos. Nuk e di se do
si e menaxhoj shpirti ti këtë gjë. Është mësuar se më vogël se ka parë problem tani, jeton në Dubai ky. Është shapa qefe atje, bëni punë shumë të lezetshme, merr ca lek. Do vinë ngushtë mora vesh, do marrim ne. Shumë bukur. Ja këtu është duke bërë skicën e Beyoncés, që është duke pikturuar vet. Ky është Armandi, ka bën lente këtu zemra vogël. Është më i bukur pa lente. Po, në fakt. J-Lo, kishte momenti kur J-Lo i ka bërë follow. Edhe këtu do të keq qenë momenti që thua ti që i është ngritur zemra vendit. Ja ke bërë se është momenti që thjesht e ndjen jetën tënde të kompletuar, nuk më duhet asnjë lloj gjë. Pse ta? Nuk më duhet të shih mirë. Apo se morën lek të madh, gjithsesi gjë mirë, se bëhet i famshëm. Edhe Kim Kardashian këtu që ka bërë like, kemi Madonna që ka bërë repost, po Madonna s'e ka ditë që ka bërë maçi këtë gjë, thotë no bitch we're Madonna. Edhe s'e ka bërë tak, po gjithsesi ajo duket që ka pëlqyer punën e këtij. Jessie J po ashtu e ka bërë repost. Ç'a kemi tjetër? Kush është kjo më? Është grupi Kylie. Kylie Jenner tek ajo e aplikacionin iPhone ka bërë këtë gjën, e ka vënë tip art by Armand. Shumë bukur, na bëri shumë qoftë maçi, neve të përshëndesim shumë fort që Sailor Moon këtu me këto shoqjet e veta. Mi pa pamë. Kam qenë vogël vdisja për atë dhe bëja gjithmonë flokët. Kështu që bravo qoftë Armandit, edhe shpresojmë shumë që në të ardhmen të ketë të tjera gjëra, por ka qenë shumë sa këto. Edhe realisht ta zhvilloj tamam si profesion dhe ti jetoj nga ky profesion. Do të kemi pas pak me pjesën e dytë të interview dhe mos largoni nga interview. Do you have a girlfriend? Not really. Like I have two girlfriends. Really? Tell me more. Oh yeah. I mean, what you want to know? You know? So you have two girlfriends. Yeah. What are their nationalities? That's not. It doesn't matter? It doesn't matter. You know what I ask? Because, of course, the people want to know, but I want to know that, I mean, not only Albanian people, but many people say that French guys are a bit cold. And it's very... But I'm Scandinavian, so, you know... So you're the warm French guy? You know, I mean... I'm used to, like, I have different passports, you know, so... Yes, you know, and I didn't grow up in France, you know, so... That's why you're so warm and you have two girlfriends. Do they know about each other? Yeah, of course. Oh, cool. Yeah. Nice. But I always been like, you know, when I was married with my second wife, we were like living with another girl, you know, and it was most funny things. It's like one day, you know, so my second wife was called Ines, you know, and she called me, you know, I was just getting back, you know, from Milan, and she called me and she said, I find our girlfriend. Our girlfriend. Oh, so sweet. Yeah. You know, I think Albanian people must... Take the plane, you know, and come back, you know, like in Munich, you know, right now, you know, I find we have a girlfriend. Okay? Oh, nice. So, yeah. But I was always living, you know, with two girls, you know. I think always, it's like a good balance. Girlfriends? Yeah, I think it's a good balance to be triangle. Okay, cool. So we know now that you always have been with two girls, and now you have two girls, and it's very nice actually. Like looking at it in a normal way, it's like just sharing love, right? Yeah, I mean... Don't they ever fight with each other or something? I don't know. Do you ever feel like constrained? I know, we have to go back to Paris, you know, to ask them. No, I mean, do you ever feel like constrained to do something more for one and, oh, I have to do even this for this other one? I don't know. I don't know, I never think about it, you know. It just goes normally? Yeah. Have you ever been with a prostitute? Never. Why? I mean, I have a friend, prostitute, you know, and call girls and everything. It's really funny because I look like, you know, I'm a freaking therapist or whatever, you know, like, you know, they all like coming, you know, talk to me, you know, I don't know why, you know, it's me, you know, all the time. And they tell me all the stories and everything, and I'm like, you know, so weird for me sometimes. I'm like, oh, you know, what you're talking to me, you know, about, you know. But no, you know, I don't feel like, you know, first of all, I don't pay, you know, and I don't feel like, you know, for me, like, sex is not like, you know, the complete, you know, package, you know. It's like, you know, for me, like, you know, to go like 5 minutes and everything, first of all, like, it's not 5 minutes for me, you know, but it's like longer, you know, much longer, you know. I guess, I'm much longer. Cool. Do you think it must be legalized in Albania? Because in Albania it's not legalized. It has to be legalized everywhere. Yeah.
it has to be legalized. Everything has to be legalized, you know, because everybody has the right to do what they want, you know. And I think, you know, you have to protect, you know, all this kind of things, you know, for everybody, you know. Yeah. But me, no, it's not like I'm not interested, you know. I'm more like, in a way, I'm not in fact, you know, of seduction, sexuality or whatever. Yeah. But I'm more like, you know, sharing, you know, things, you know, with people, like, you know. Sharing, yeah. Yeah, like sharing, you know, and you know, and I've been with so many girls, you know, in my life. You know, how many? Do you remember the number? You know, I cannot tell you, like, because you know, when I've been like starting to count, you know, I was like feeling like, you know, I was disgusting, you know. Like, you know, one day, you know, one of my ex-girlfriend told me, like, you know what, you know, I feel like you're fucking trash. Why? She said, like, I cannot believe it. You've been like with all my girlfriend. Oh, so sweet. You know every girlfriend? You know, even my sister. I was like, really? I've been with just your sister too? You know, I don't remember. You know, she's remember. Well, she knew before, so. No, she didn't know before, you know. Oh. I was like, well, you know, I haven't been with your mother. Too old for me. Because, you know, after 25, I'm like, you know, I'm not so bad, you know. Really? No, you were worse before 25? No, but you know, I don't like, you know, girls like over like 25, 26 is the maximum still. for me, you know. Okay. Well, you're only 28, like, it's... I'm 23, 24. Yeah. Like you know. Yeah, just like me. Okay, Ale, just tell me a bit. I want to know, being that you have this blue blood. Yeah. Having a blue blood makes it easier to have oral sex or anal sex? What do you mean? What do you mean? Tell me more about it, you know. I want to know it in your kind of thinking, you know? Like, what do you think? I don't know, it's nothing to do with that, you know, it's like, you know... It's different, I guess. I mean, I guess. You know, I mean, you don't think about it, you know, it's you like... don't? Oh, you have to ask first? Like, I never ask, I never ask, you know. Like, But, you know, even, you know, in a, like, you know, like in a normal way, you know, it's like... Oh. it's like you kind of like pinky, you know, like... Oh. So? You know, but it depends on like your like your sexual engine, you know. I would say, you know. But no, I mean, I never asked you something like, you know. Okay. Everything is smoothly, like, you know. I mean, I like, you know, I like to make sex, you know, with candle, music, you know. I'm really like kind of 18th century, you know. Okay. I like, you know, food, wine, you know. Well, you like to include food during sex? Oh yeah. No, but you know, I'm not including the food, you know, during the sex, but I'm stopping eating, drinking, you know. Eat and then sex again, and then eat again, sex again. Yeah, okay. I mean, for me, it's like not 10 minutes, you know, it's like one night, you know. I'm like, I can, you know, like a movie, 18th century, everything. Did you ever record yourself having sex? No, but you know, I always like, all the girls say like, you know, normally you have to record sex with you because it sounds like, you know, completely fucked up, you know, with you, like crazy, like, you know, we feel like we're in a movie of Stanley Kubrick or something, like, you know, like Barry Lyndon, you know? You know? It sounds like something like that, yeah. Do you like Albanian girls? Yeah, they're super good looking, yeah. Have you ever been with an Albanian girl? I was, yeah, I've been, yeah. Do I know her? I don't know. Is she famous? I don't know, maybe. Okay. Good. I mean, you know everybody. Well, yeah. Unfortunately, you know everybody, you know? I know, yeah. You know? Yeah. I mean, last time, you know, I was like receiving like some text message in Instagram, and you know the girl, you were like even in photo on Instagram with the girl, you know? So, yeah. You know, okay, so yeah. It's like a wrong question. I'm sorry then. Yeah. Okay, Ale, just I want to know more about your movie. You had a short movie with Egla. Egla is my friend, and I interviewed her before. It's ex-Miss Albania. And you had a movie together, and she's representing Coco Chanel in the movie, which I know that is you're related to Coco Chanel, right? I mean, I'm not related like directly, but you know, my great aunt, you know, was like the girlfriend of Coco Chanel for 35 years. And it was a beautiful story between them because, you know, I got the journal, personal journal of my great aunt, you know, and I wanted, like, you know, to take, you know, the piece of the journal, you know, and to make, you know, like this short movie, you know, because we were like, I had, you know, this opportunity with
jewelry brand, from LA. Yeah, and it talks about Coco Chanel, right? It talks about Coco Chanel, the movie. Yeah, and and we wanted, to make, this kind of homage, to Coco. Yeah, and Coco, Egla plays Coco, right? Yeah. Cool. Yeah. So it went to LA, this movie? Yeah. Yeah. So what are you expecting from it? I mean, in LA, it's like crazy. Like everybody's like crazy about it. Like they love it. Then it was also really nice because the right arm, Alexandra, the right arm of Tom Ford, who live in LA. By the way, they all live in LA. Was on the shooting and helped me for the shooting. And so everybody enjoyed, a lot. The shooting and everything. Nice. And got to the point, about this beautiful story between the two girls. I'm very actually, I got the link. Egla sent it to me, so I'm gonna watch it. Nice. Yeah. How's it called? Like earlier than everyone. Yeah. So I'm very proud to know you personally, and I want to thank you for coming today. And I want to ask you to invite me today. Oh, thank you very much. I want to ask you one last question that I ask everyone. Do you pee in the shower? It's a question like you asked me. It was like kind of something like worse for me because my grandfather in the castle make this system, and I don't know how he did it, but it was like, and it upset me because one of my cousins say, what, your grandfather did, he made this system. It was like a blue system that if you pee in a shower, he knew it, And that's made me like I was like maybe 6 or 7 years old, So I was so scared about it, that, from this moment, I'm like, will not, even pee in a shower. Like, I will be like upset about my grandfather who's dead, but, I'm kind of like upset about the fact, he would come back to me and say, don't pee in the shower, I mean, it's completely stupid, but, okay. I feel guilty, Ale, thank you very much for coming. I'm sure that, or at least I hope that I will meet you again in other, maybe big projects that you will have in your career. On the nightlife, we like, on party together. That's personal, of course, we're going tonight. But for the other people that watch us, maybe we can bring them something even better than this interview, which I enjoyed so much. And thank you very much for coming. In Paris, maybe? In Paris, yeah, very soon. I'm going there. Maybe we can make like an interview in Paris together. Yeah, you can find some. I'm single, so. But I need 3 or 4 people. I'm different than you. At least. I'm never satisfied. Thank you very much for coming. I will thank Egla, my friend, that she introduced me to Ale, and I'm very grateful. Do shihemi shumë shpejt me intervistat e tjera me njerëz po kaq interesant sa Ale, edhe ju uroj që kaloni një kohë shumë të këndshme në Tv Albania. Ciao. Rikemi në Boxing TV për herë të fundit për sot, sepse ato që kemi për diskutuar janë momenti fundi momenti të largohem. Me që të na vlerësojnë njerëzit më vonë, ke parasysh. Na vlerësojnë më vonë, ëh? Kështu që do të na vlerësoni tamam siç duhet, mund ta ndiqni ju që se bëjë puntatën e sotme për shembull, keni shansin prapë të na ndiqni në YouTube në kanalin tonë zyrtar në Tv Albania, po ashtu në Instagram dhe në Facebook me fotin e emrin Tv Albania. Ju transmetohet prapë emisioni, jo? Të shtunën në orën 2. Po, e kisha kështu me dyshime. Në orën 2 edhe kësaj edhe një herë që nëse keni çdo lloj rekomandim për ne, për pjesën e emisionit, për pjesën e intervistave, na kontaktoni edhe ne. Me shumë kënaqësi do ju realizojmë ëndrat tuaja fiksfare. Po. Gjithsesi, ndër të tjerat e intervju që juve keni shumë qejf dhe keni mundësi ta ndiqni fundjavave, shtunë diel që janë nga 2 episode ritransmetim, kështu që bëni xhiro tek Tv të bëhet bukur. Neve do ikim tani me përshtypjet më të mira. Po, këtu vërdall, ju po them shumë, jeni shumë të mirë dhe plot dashuri dhe plot pozitivitet. Ciao.